Ne jena rreth 35 familje. Këto jena një fshat që nuk jena ardhë në bazë dëshirave. Këtu na kanë pruar të kompletu nga Harameliskai, nga përmytja e hidrocentralit të Firzës. Nuk jemi ardhë që Nga hajtë. Shteti, nuk është se jeni vendos vetë. Jena nga shteti, me urbanistik. Ne kërkojmë nga shteti. Ne qemë të përmyt në liqe, tash dhe me mytëm në fushën e Krujës, me dashje. Kjo është një punë. Nga ana e instancave shtetërore u tha që ju jeni evakuuar gjithë si familje, gjithë si Po, familje. I kena qit, i kena qit familjen e gjanë. Dy, hape kamën tonë. Shiko ushtarë, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë ushtarë. Qëta në kanë na? E unë i tetë, ti me ta. Unë i pari, po këta mos me. Ti do ushtarë, s'këna po këto. Erri makinë, s'në goj me hi shofer. Vetëm Edhe me shofer. qato, zërë fikse me qato, i patëm shita, nuk e di pse e pronë. Me shuka të vlora, shok, se me pro këto. Mi fjalë erdhën mi ju një muj, Edhe ju me një një muj mu të ta. metën vetë.